Hoteli Mediterranjën ndër hotelet më të vjetër në komunën e Ulqinit, dyert e veta për këtë sezon turistik i ka hapur me 1 maj. Sipas menaxherës së hotelit Suzana Muja, ky sezon ka filluar më i dobët se ai vitit të kaluar. Kushtet e pafavorshme atmosferike muaj i Ramazanit mendoj se janë dy faktorët kryesor që kanë ndikuar të kemi numër shumë të vogël të mysafirëve, shprehet Muja. Hotelet në Ulqin dhe gjithë Ulqini sezonen kryesore turistike është sezona e verës. Pasi edhe ne karakterizohemi me biznisin e verës, me plazhet, me kohën e mirë me diell. Hoteli jonë është qelë që me datë 1 prill, ku është karakterizua dhe koha pak jo e favorshme për gjithë Ulqinin, ku e kemi ndjerë gjithë nga pak. Përgatitjet janë bërë të gjitha në nivel dhe jemi shumë optimist për një sezon të mirë. E dim që Hoteli Mediterran është një ndër hotelet të themi këtu më të vjetër, që ka një emër pa tjetër. Cilët janë të themi ato turistat potencial që i keni mësafirët më të regullt? Atëherë vërtet, ne besojmë dhe dëshirojmë të avlerësojmë vetën si një prej hoteleve lider këtu në plazhin e vogël, pasi Mediterani vërtet ka krijuar një emër dhe është i fiksuar goxha në memorien e mysafirëve të cilët kanë frekuentuar Ulqinin në këto 50 vitet e fundit. Fakt ky që na ndihmon shumë në klientelën tonë, pasi kemi shërbyer shumë mysafirë me vite në numër dhe këto gjithë karakterizohen me kthime të rezervimet të tyre. Janë mysafirë të kënaqur, të cilët na referojnë te familjet e tyre, të cilët i referojnë të brezit të tjera, kemi shumë karakteristikat ndryshme që prindrit i referojnë të fëmijëve të vetë, pasi ka shumë vite që ekziston Mediterani dhe ato rrinë duke përzjedhur Ulqinin dhe Mediteranin si destinacionin e tyre. Është edhe lokacioni jonë i favorshëm, që jemi afër plazhit Ranor dhe plazhit të Gurëve, afër pishave që na karakterizon dhe i bën mysafirëve që ta zgjedhin këtë vendin tonë. Rahatia që ne i ofrojmë, shërbimet plotësuese, pishina me pamje nga kalaja, ushqimi shumë i mirë, parking i siguruar për gjithë mysafirët, taksat turistike të paguara, sigurimet për çdo mysafir dhe ato ndihen vërtet si në shtëpinë e tyre dhe janë të sigurt që nëse akomodohen të hotelin ton ka një shërbim të plot si që takon dhe hotelierve ta ofrojnë këto në Ulqin. Këte sezon Hoteli Mediterran ka bërë riparimin e vilës Dubrovnik, pikërisht adaptimin e 34 dhomave me standarde evropiane. Mësafirët potencial në këte objekt hotelier në përgjësi janë mësafirët nga regioni Kosova, Serbia, Bosnia, Shqipëria të tjerë. Risi në këtë sezon do të ketë aplikimi i ofertës promocionale ku do të ketë zbritje të çmimeve. Atëherën, Vila Dubrovnik është një prej vilave tona që është me pamje nga kopshti. Ajo ka 34 dhoma dhe ne e kemi renovuar faktikisht kompania Bečović Management Group prej Chicago's Amerikës ka zgjedhur atë vilë që ta bëj një renovim komplet. Më thanë janë banjo të reja, dhoma të reja, krijet mobiliari dhe interjeri dhe është fokusuar që për të sjellë një shërbim të mirë për klientelën tonë si që është biznisit. Janë gjitha dhoma dyshe, e cilët shfrytëzohen edhe si dhoma teke për biznisit, kanë risjet në dhomave është janë te për të forcumën në standartin e internetit, më thanë kanë çdo dhomë ka kabel internet dhe internet router të posaçëm, pasi këto lloj klientelet kërkojnë të kenë maksimum shpejtësi në internetit, pasi janë është kjo tashmë më tepër digjitale për biznes trend që kanë të nevojshëm përdorimin e laptopit edhe çdo tabletit edhe telefonave nëpër dhoma. Dhomat janë shumë të rehatshme dhe janë me një stil mesdhetar, më thonë, nga ngjyrat e karakterizuar. Po, si që ndroni me çmime, do të ketë luhatje apo do të ketë ndonjë, do të themi, risi këtë vit? Atëherë, sa i përket çmimeve, ne qëndrojmë në nivelin e vitit të kaluar. Risi janë ofertat promocionale që kemi nga hëna në të ejtë, pasi dhe fluksi i mysafirëve individual tani në qershor është më i ulët. Dhe ne dëshirojmë që me anë të promocioneve dhe ofertave tona të promocionale ti tërheqim ata sa më shumë që të vinë në Ulqin, të zgjedhin hotelin Mediterran dhe të kalojnë disa ditë bukura në detë, në pishinë, pasi koha dhe shumë e mirë ka qelluar në këtë muaj.
Nëse e krahasojmë këtë vit me vitin e kaluar, si është vizitueshmëria? Atëherë kemi filluar me një maj pak më të ngadalshëm se vitin e kaluar. Këtë mund ta them që mund të jetë për faktorë të ndryshme, por edhe koha e cila klimatike kanë qenë në favor. Në favor të hotelierëve dhe në favor të ulqinit në përgjithësi, pasi ne karakterizohemi, siç e thash edhe në fillim, me si destinacion me një kohë shumë të mirë. Më thanë, moti ishtë faktori kryesor dhe koha mirë që ta zjedhin për të oltuar e këtu të ne. Këtu përveç që keni të themi dhomat, ekziston edhe një sal e konferencave, ekziston edhe një sal ku bën edhe gëzimet të ndryshme familjare, si që ndroni atë, ka kërkesa për seminare, ka kërkesa? Seminaret janë shumë të rëndësishëm për ne si pjesë e biznisit. Me to kemi punuar shumë në fillim të prillit edhe të majit, kemi organizuar shumë simpozjume, konferenca, mbledhje të ndryshme dhe është një trend goxha i kërkuar dhe tepër në rritje për Ulqinin. Kemi shumë vende nga rajonale të cilët përmbledhin disa shtete dhe e kanë piktakimin në Ulqin. Mund të jemi shumë falënderues edhe vendeve siç është Kosova dhe Shqipëria, të cilët na kanë favorizuar në krahasim me Budven apo vendet e Malit Zi, duke përzjellur një vend që është me popullsi shqiptar folëse dhe kanë zgjedhur Ulqinin përkësisht për hotelin Mediterran për të bërë shumë organizime të tilla dhe duke na favorizuar me biznesin e tyre, që ka shumë rëndësi në marrëdhëniet ndërshtetënore. Po kur i flasim për kuadro, e dim që të flasim në përgjithësi për komunën Ulqinit, ka një mungesë të themi të kuadrove, të profileve të kamarierve, të kuzhinjerëve. Si që ndroni ju këtu, në këte aspekt, ju krijon kjo vështërsi dhe qëfar mendoni, qëfar duhet ndryshuar? Atëherë vërtet, kuadrat, çdo ditë më tepër është vështirë për të gjetur një kuadrë cilësore, të akredituar dhe në nivel. Ne jemi rregulluar pak a shumë në këtë pjesë, pasi kemi dy shefa, shefi i restorantërisë dhe shefi i kuzhinës, e cilët në njërë konstante gjatë 12 muajve punojnë në rekrutimin e talenteve të reja dhe për të përzjedhur punëtorët e duhur, vërse mungesa, më shumë se kuadra mund të them edhe mungesa personave që janë të interesuar për punë është goxha e theksuar. Njerëzit çdo herë më tepër përzjellin emigrimin dhe vazhdojnë të punojnë një sezon jashtë Ulqinit, jashtë Malit Zi, dhe ku i fitojnë të hollat që mund të ne i fitojnë me një kohë shumë më gjatë, atje i fitojnë me një kohë shumë më të shkurt. Dhe kjo është një dukuri shumë e cekur. Po ashtu janë ata kuadrat që ne investojmë vite për të i krijuar, sa po marrin njohurinë e duhur, ata emigrojnë ose zgjidhin një vend tjetër. Po çfarë kërkohet më tepër këtu në kuzhinë, çfarë shërbeni? Ne fokusohemi në bufet, dhe më thajnë kemi ushqime internacionale, pasi klientele është e tillë, por po ashtu e ndërthurim me tradicionalen. Më tha, një shef i kuzhinës dhe një kuzhinjer joni duhet me qenë djeni të mirë dhe perfekte të ushqime tradicionale të vendit tonë, më thanë punimeve të ulqinit të ushqimeve, po ashtu dhe internacionale për ti plëcuar kërkesat e mësafirve tonë dhe për ti ditur se qka ato kërkojnë në gjithë moment. Këto mësafiret është shumë thjesht sot për ti identifikuar nevojat, pasi ato e kajnë te për të lehtë, për të shprehur kënaqësit ose jo pa kënaqësit me anë të review-ve online. Do të thonë çdo mysafir ka fuqinë e tij për të lënë një koment në internet i cili është i dukshëm dhe ai koment është ai që përcakton nëse ti ke më pas biznes në të ardhmen. Nëse ti ke rekomandim që ushqimi është i mirë, atëherë ne jemi sigurt që kemi fituar shumë më tepër mysafir që kanë më dashur me ardh, pasi ata e besojnë më shumë një koment i një personi që ka përjetuar atë, se sa një reklam të thjeshtë që e bën hoteli. Se reklama dhe reputacioni online janë goxha të ndryshme si në pozicion. Në fund, pse mendoni që hoteli Mediterran është një vend i duhur për një pushim të mirë që do bëhet me? Çfarë do ju kishi preferuar mysafirëve? Si do të ishte ftesa juaj, thirrja juaj? Atëherë, unë i kisha aftuar të vinë të shiojnë Ulqinin, se ka kohën e mrekullueshme dhe të akomodohen të ne,
pasi me sigurinë që ne ofron për mesafiret, me akomodimin e mirë dhe me pamjen e bukur që kemi nga Kalaja e Ulqinit, ja vlen. Po ashtu dhe çmimet janë konkurruese, kështu që përfitojnë nga ofertat tona promocionale. Mesafiret nuk mund të qëndrojnë indiferent në çastet kur përballë tyre shfaqet pamja mahnitëse e detit dhe kalas shekullore të Ulqinit, dhe pikërisht ky është vendi ku përveç plazhit, mësafirët i shoqëron një pamje magjepse, ndërsa kapaciteti i hotelit posedon 134 dhoma me pamje nga rana.